Mirë, rikthehemi së bashku, ndërsa në bashkohet në tryezën tonë një doktor, një personazh. Doktor Emrush Kryeziu, i cili me profesion është hematolog, dhe që ka kontribu ndër vite për shumë gjenerata, duke dhënë ndim mjekësore në aspektin e hematologjisë, po thuaj se në të gjitha fushat, e që kontributin po e vazhdon edhe pas pensionimit. Profesor, mirë se ardhët dhe turojmë për këtë pun të cilën jeni duke e vazhdu. Merita, falemderit shumë për ftesën. I përshëndes juve, stafin dhe gjithë shikus të Radio Televizionit 21. Do shta jashtë temës, nëse më lejon, duke qënë që sot është dhe ditë zije dhe në rastin që ka ndodhur dhe dje, ju si doktor, çfarë mendoni nga se vjen dhuna në Kosovë, në familjet tona? Vetëm këtë do duhet kisha një përgjigje, ndoshta është me interes edhe për televizionistët tan. Un po mendoj që këtë po e pyet me qenë se ka të bëjë me gjakun dhe profesori është specialisti i kësaj lëmie. Ndonë se në një aspekt krejt tjetër. Un ju bashkohem juve për këtë vlerësim. Ne jemi shumë të ndihshëm. Stafi mjekësor është i ndihshëm për këto ngjarje që ka po ndodhin në Kosovë. Kjo është një njëllë e randë që po në ndodhë një është në Kosovë. Une e gjykoj, rrët shumë, ashpër e gjykoj këtë akt makabër. Femrat, nanat, motrat tona duhet mbrohën, jo të sulmohën e të vitën. Familjes, ndjerës, i shprej ngushtimet më sinqerta. Dhe bëj apel që strukturat, organet kompetente të Kosovës të ullën të mendojnë mirë që ti parandalojnë këto akte makabër. Do të flasim për hemofilin, një sëmundje, një çrregullim, që fse mund të themi më shumë, që ka të bëjë thot me pafci më pas rrethën mpiksjes apo koagulimit të gjakut. Çfarë është ky çrregullim, pse paraqitet, kush janë faktorët e rrezikut, janë gratë ato të cilat janë barëse të sëmundjes në bazë të gjenetikës. Të gjitha këto do të na i thotë doktori, por edhe ju shikues të cilat keni pyetje sa i përket çrregullimit të hemofilis, plus 3834499021 është i hapur për ju. Çfarë është hemofilia? Dhe në qofse mund ta spjegojmë në mënyrë sa më popullor që doktor, që ta kuptojnë edhe të tjerat, dhe është e rëndësishme edhe gjeneratat e reja. Fjala hemofili rrjedh nga greqishtja, që haima do të thotë gjak dhe filos ose filiat afinitet. Me fjalë të shkurta thjeshta, është një gjendje që karakterizohet me prirjen për gjakderdhje. Dhe kjo është një smundje, një për shkak të një defekti, një mutacioni të një gjeni i cili kontrollon sintezën e faktorëve caktuar të koagulimit. Janë tri lloje të hemofilisë, janë hemofilia A, B dhe C. Po më e shpeshta është hemofilia A. Pse është më e shpeshta? Lind pacienti me të? Po kështu lindin, po se këto trashëguar. Mirë, po përveç këtyre formave të trashëgura, ekziston edhe një numër i hemofilive të fituara, për shkak mutacioneve gjatë jetës, dëmtimeve e tjerë. Por deshte të tregoj se karakteristike hemofilisë është një gjakderdhje e tepruar. Më shumë se që duhet. Po, a ndodha jo për një arsye? Normale, po, ndodhë për shkak defektit mungesës së faktorit koagulimit, që faktori 8, 9 dhe 11. Janë këtu, o shumë më rëndësi se këto gjakderdhje historikisht janë përmendur në shekullin e dytë të erës së re, në vendin Talmudin të Babilonisë, ku aty është cekë se meshkujt duhet bërë cirkumcizion në rast se i kanë vdekë dy vëllezër pas cirkumcizionit. Kështu ka mendu, ka qenë mendimi atëhershëm. Albokasis, një mjek dhe një kirurg i spikatur arab, që i ka jetuar në shekullin e 12, ka përshkruar një familje në të cilin meshkujt kanë vdekur nga një gjakderdhje gjatë lëndimeve triviale. John Conrad Otto, një mjek nga Filadelfia, ka publikuar në vitin 1803 një artikull në të cilin përshkruan çrregullimin e gjakderdhjeve, fenomenit gjakderdhjeve, të cilat paraprakisht shfaqen te meshkujt, janë të trashëguara dhe çojnë deri te vdekja e hershme
Në vitin 1828, studenti Universitetit në Zürich, Friedrich Hoff dhe profesori i tij, Dr. Schönlein, sjellin në praktik emrin zyrtar që sot i themi hemofilia. Hemofilia është shpesh është quajtur edhe si një sëmundje mbretërore. Pse? Për shkak martesave. Kështu që mbretëresha Victoria, e cila ka sunduar në Angli, në periudhën prej vitit 1837 deri vitit 1901, ka qenë bartëse e gjenit për hemofilin B. Djali i tetë i saj, Leopoldi, ka pas po ashtu hemofilin B. Dhe kështu ka vdek në moshën e hershme. Gruaja nëna është bartëse. Po, kështu që ka vdek ky pacient, do të thonë ky Leopoldi, në moshën 31 vjeçare ka një gjakdredje në trup. Dy vajzat e mbretëreshës Victoria, Elias dhe Beatrice po ashtu kanë qenë bartës e hemofilis B. Kështu që kanë bartës mundjen të familjet mbretërore spanjolë, gjermanë dhe ruse, dhe më kënë martu atje. Dy vajzat, falni, Alexandra e bia e Alices, ka qenë bartës e hemofilis B dhe është martuar për perandorin rus Nikolas Romanov. Po i shojmë edhe pamjet njëkohësisht kolegët nga regjia të shpejt të saktë. Familja mbretërore. Familja mbretërore, po. Po. Djali i tyre Alexis ka qenë po ashtu vërtet i smut nga hemofilia B. Përsëritja e epizodave të gjakderjeve të tyre kanë qenë shkaku i ndikimit në rritje të priftit ekscentrik Rasputin në dinastin e Romanov, i cili me hipnozi ka mjekuar carin. Victoria Eugenie e bia nga Beatrice është bërë mbretëreshë Spanjës dhe bitë e saj Alfonso dhe Gonzales kanë trashëguar hemofilin B. Gjatë 4 dekadave të para të shekullit 20, jeta e pacientëve nga hemofilia të paktën ka qenë mizerabel. Shumica e tyre para moshës 20 vjeçare janë bërë të paaft, për shkak pasore, jetëgjatësia e tyre ka qenë diku 27 vjeçare dhe më së shpeshti kanë përfunduar për shkak të gjakdërisë në organet vitale, siç është truri. Pa. Dhe vitin vetëm a këtë të them, dhe vitin 1936 është konsideruar se hemofilia është shkaktuar nga bështësia e enëve të gjakut, e vazëve të gjakut, ose nga një defekt i trombociteve. Në këtë vit, 2 mjek nga Harvard, Patek dhe Taylor kanë zbuluar se problemi i koagulimit të gjakut mund përmirësohet me shtimin e substancës ekstrahuar nga plazma, të cilën e kanë quajtur globulin antihemofilik. Doktor Pavlovski nga Buenos Aires në vitin 1927 ka treguar se gjaku i një hemofiliku mund të ndihmoj ndaljen e gjakderjes së hemofiliku tjetër dhe anasjelltës. Ai në esenc ka has në dy hemofilik, të cilët kanë munguar faktor të ndryshëm koagulimi, faktor i tjetër dhe i dhëndë. Kjo ka quar në identifikimin e tipeve të hemofilis A dhe B në vitin 1952 si smundje të ndryshme. Do të thotë nga këtu ka fillu që të zbulohet në fakt, si po vjen dhe në një farmyre edhe trajtimi. Dhe të ndërmenën hapat adekvat. Po, sa ka rritë shkenca më pas? Ose të thejmë me Lita, shqyqyr që ne nuk kemi një përjardhje në familje mbretërore, të thejmë i kështu në këtë rast, se gjithmonë kemi thëmë se s'kemi lindur në një familje mbretërore. Pak të në këtu nuk duham. Se lidhjet, martesat, po, si që the, ishte... Po, si që ishte me familjet mbretërore. Viteve 50-a, të hershme, 60-a, për shemë, personat me hemofili kanë mund të trajtojnë vetë me gjakt plot. Kanë dhuru gjakt plot, ose plazëm të freskët. Për fat keq, këto preparate të gjakut nuk kanë përmbajtjet mjaftushme të faktorit 6, 8, ose 9, për të mund me ndërprej, me ndalë gjakderjen e bolshme. Me të tje, pacientet me formën e rënd hemofilis kanë vdek në femiri ose adoleshenc e hershme për shkak të hemorragjis pas ndërhyrje kirurgikale ose traumave të organeve vitale.
Po, për çështjet e kohës, doktor, nëse mund të ndoshta pak më shkurtoj, pse histori mjaft interesante këto të cilat po i sillni ndër vite, por kohën e kemi pak të limituar dhe të kthehemi ku jemi sot, të thotë me hemofilin. Çfarë kemi arriti, keni edhe këto apo? Mirë, interpretoj. Hemofilia është një çrregullim, po kthehemi, është çrregullim më i shpeshtë i trashëguar i koagulimit të gjakut, te i cili gjaku nuk koagulohet në mënyrë të duhur, si pasoj e mungesës ose aktivitetit të pamjaftushëm të faktorëve të veçantë koagulimit. Si që është një protein, që kjo gjendet në gjak dhe vepron në mënyrë kaskade, procesi i koagulimit është i tjilë, respektivisht aktivizohen njëri tjetrin faktor për të përfundu me koagulimin e duhur. Si ndodh kjo, me qenë se femra pra është bartëse në analizat? E të është të femra dhe këte më falë, Merita, vetëm dhe këte dy tipet më të shpeshta të hemofilis, se sa është ma herët, janë tipi A, B dhe C. Dy tipet më të shpeshta të hemofilis janë ajo A, e cila lindë si pasoj e mungesës, ose e zvoglimit të aktivitetit faktorit 8 koagulimit, dhe hemofilia B, e cila lindë si pasoj e mungesës, ose ulljes aktivitetit të faktorit 9 koagulimit gjakut. Hemofilia A është forma më shpesht e krejt hemofilive, dhe më shfaqet të një rast në 5.000 meshkuj të lindur. Në 5.000 meshkuj? Po, dërsa hemofilia B është në 1 në 30.000 meshkuj të lindur. Pa, më shumë e shfaqet dhe meshkujt? Jo, pa tjetër, mund të, do të flasë dhe ma vonë, pa që ka mundësi edhe të femrat të shfaqet. Po, atër në spjego pra, si vjen drite kjo sëmundje? A mund të detektohet? Kur paraqitet? Mund të detektohet, po kjo trashëgohet. Po, para se bëram të trashëgimi, ne mund të flasim edhe për manifestimet klinike, por mund të flasim edhe për trashëgimin. Po, për trashëgimin, të ndalemi këtu si fillane, më pas për simptomat dhe për komplikimet. Gjeni, cili kontrollon sinteze, do më gjeni për hemofili, bartet me anë të kromozomit gjinor X. Po. Ne dim se të femrat gjenet gjinore janë XX. Po. Te mashkujt janë XY. XY, kështu që do të thotë femra është bartëse. Po, këtu kemi një skem e cila të regon... Po, ma e këto nëse mund të kemë në kamerë? Në këtu, do më thonë, mund të ketë bartje në përmes t'i gjeni. Po, supozojmë se një bartëse e hemofilis, grënana, martohet me një burë normal që nuk ka të bëjë me hemofili fare. Tash, mundësia e bartjes të këto janë këto. Do më thonë, një vajzë dhe tjetë bartëse e hemofilis. Vajzdojnë më të tje. Një djallë dhe tjetë hemofilikë. Dhe një vajzë dhe tjetë normale dhe një djallë krejtë normale. Nuk të janë katër lindje. Katër lindje. Dë vajzë e dë djemë, që kjo është ajo mundësia e trashëgimis, kjo skematike. A ka analiza tani që bëhen? Ka analiza. Qëpar analize duhet bërë që... Për venje të diagnozës, mjafton të ne këtu të përcaktojmë nivelin e faktorit caktuar. Jo, unës përmendoj për diagnozën, përmendoj që një nënë, cila mund të bartë këtë faktor, ka analizë që mund të bëj para prakesh, para se të ngellet me barë? Po, mund bëjt nënë të... Po, shumë analizat të cilat bën para se qiftet të sjellin të mjetë jetë. Të diagnoza antenatale, perinatale, kështë në rrënë që në mënyrë të di se është... A duhet me kërku ginekologu, apo kush duhet me kërku një... A kërkohet në benin tonë? Hematolog, kryesor e hematolog, në bashkëpunim e ginekolog. Po, a ka ndo një shaj, a ka ndo një arsysë, sepse është e pa mundur të kërkohet tek se cila femër që të bëhet një analizë të tillë? Po jo, anamneza familjarë është dominante, ajo është përcaktuese, sepse kur merret dhënat anamnestike rreth bartjes, të vonë të dy motra, e bartin të fëmijët e tyre. Tash njëri prej tyre sipas kësaj skeme që ju thash, do të lindë me hemofili. Kurse njëra vajzë është bartëse, tjetra vajzë është normale, krejtësisht, dhe djali tjetër është normal. Prandaj, po, ndodhë kjo me radhë kështu, apo... Po, kjo këto duhet të kemi parasysh, do më në anamnezë, kërë pysim, i marim të dhona, dhe në basaj ne mund të organizojmë një diagnostik ma precize në nivelin molekular, po për fatë kështu të ne nuk bohën këto analiza. Është shumë më rëndësi me ditë, do më nëse a do tjetë bartëse, a do tjetë hemofilike një
një gjenerat e arshme apo jo. Po, po të parandalot fare, nuk ka ende diçka që mund ta stopoj këtë? Jo, nuk mund të kjetë ashtu, jo. E tash po kthehemi pak edhe te gjendja klinike. Po, pasqyra klinike, është rëndësishme do të thotë kjo? Klinika, hemofilia manifestohet me gjakderdje të përsëritura, të shpeshta. Po, flasim për ato të lindura, më pas edhe për hemofilitë e fituara. Që shkaktohen edhe gjatë lindimit më të vogla qoftë. Dhe ose nga njerëz spontanisht, pa ndonjë lëndim. Doktore, kemi një telefonues i cili dëshiron të na pyes, më pas kthehemi. Përshëndetje. Përshëndetje, po kryqëm një pyetje për mjekin e Agim Berisha nga Zvicra prapë. Po, Agim. Dashta të pyes mjekin me një pyetje martesat familjare që më bëhen të shpeshta. Jo të shpeshta, jo. Jo, tani për tani po bëhen të shpeshta familjare, shkak i pasurisë të tjera, si mbretërore, si këto tjera. Dashta ta pyes mjekin, a ndikon aty të gjoki i barabart nërmjet dy familjeve të afra? Edhe kam dëgjuar dhe kam lexuar pak e shumë që martesa e afër, për shembull me çikën e tezës apo me çikën e dojës që po martohen, tani po lindin fëmia me lindje jo normale, edhe ka në Kosovë, po ka edhe shumë vende tjera, shkak i pasurisë, martesat e afër dhe aty po ndikon gjaku, do me thonë që nuk është diçka në rregu. Unë edhe që këtë pyetje pata, se pak e shumë i di disa gjona, por nuk po du me ndërhy ma thellë, veç këtë pyetje pata, a ndikon martesa e afër, si kur tash që pëndodhë në Kosovë, se s'ka ndodhë ma herat, po tash pëndodhë, që kënë e tezë, se ku ta di une, gjoki afër, për shamu si kur shemli në Turqi. Ka shumë njerës që lindin për shkak gjokut e njajt, lindin invalid në lindje. Po, e qartë është, Agim, faleminderit shumë, vetëm të kjo pjesë jo që te, si tash që pëndodhë në Kosovë, e s'ka ndodhë më herët. Në fakt, ka ndodhë edhe më herët, por kjo temë krejt tjetër. Agim, faleminderit shumë për pyetjen që e bërë, faleminderoj. Martesat për ka afërsia gjakut, jo vetëm për hemofili, por edhe për smundje tjera, është e dëmshme, nuk rekomandohet, kurse si. Nuk duhet ta përmendur një grup etnik të në Kosovë, kam pas rastin me pas hemofilik, pikrisht afërsia e gjakut, martesa, dhe ka lindë fëmijë me hemofili. Kështu që duhet të kemi sa më larg në mënyrë që mos. Nuk ishte familje mbretërore, jo, nuk ishte familje, okay. Jo, absolut jo, vetëm po them një grup etnik, nuk duhet të cekë cilin kam pas hemofili. A ka shumë njerëz në vendin tonë, e dim që me statistika, s'po duam shifra, por nuk e kam shifrën e saktë, po dikon rreth 120 të smur. Ata të smurët e kanë organizuar shoqatën e të smurëve nga hemofilia, të cilët marrin edhe donacione, besoj, në mënyrë që të kenë një mbrojtje të mirë shëndetësore, në mënyrë që të parandalojnë komplikimet e hemofilisë. Po këtu deshta të them se personat me hemofili nuk gjakderdhin më shumë në raport me personat normal, për shemë. Por gjakderdhin me ma gjatë. Kozgjatja është më madhe. Po mirë, si është një person hemofilik, doktor, në tregot, do të të qofë një person partës, këto janë më rëndësi që ti temi për shikuesit? Tri shkall të hemofilis në aspektin klinik. Po e zëm që një nën e ka lind një fëmi. Forma mesatare dhe forma e rëndë. Po, ndalimi të këto. Vasisht prej përqindjes faktorit në gjak, në plazë. A mund t'i spjegojmë këto pak? Po, të fëmija i posa lindur në qovë se ka hemofili dhe formën e rëndë, atëre që nga femilia mund të lajmëronë gjakderdjet dhe kështu që këto mund të evidentohen me njën nga neonatologët, më në qendrat e maternitetit dhe kështu. Po, nëse është shkallë më e rëndë, do të thotë. Po, këto dy shkallë të tjera e mesme dhe lehtë. Shkalla e rëndë, do më ka prej 0-1% faktorin, aktivitetin e faktorit për kac në gjak në raport me ata normal. Kurse shkalla mesatare është prej 1-4%. Prej 5-20% është forma e lehtë. Do më honë,
gjakderit cilat manifestohen në muskuj, në fascje, në nyje, mas shumë të që quen hemartroza, këto janë të format e rënda në mënyrë spontane shfaqen këto gjakderit. Duke shkaktuar destrukcion të këtyre nyjeve, që se përseriten këto, shkaktojnë domthonë edhe deformitete dhe paftësi, invaliditet dhe krijojnë domthonë varfëri nga personat e tjerë. A kemi raste të shumta të kësaj shkalle? Po, sidomos nuk e kam këto statistika të thënë drejtën. Këto raste që në femeri manifestohen këto që thash, kurse të format e lehta ose të mesme këto tek më vonë në qoftë se dhe më thonë të fëmijët nuk din më rujtë atë, nuk din, nuk kanë kujdes, dorështë nuk e din për shemë që kanë hemofili, prandaj këta që nga femenia pësojnë këto lëndime dhe dhe më thonë dhe invaliditet. Doktori e tha që në vendin tonë rreth 120 persona. Sa doja të thoja në fakt për panë marketingu që është shtuar në vendin tonë kote fundit, jo, apo ja, jo, nuk jo, ka nuk pasur? Është, nuk është ndë një shuaqje ma rritur, jo. Si që ka ndodhën me sëmundit të tjera, për shumë? Normale, jo. Për një populatë, sa jemi ne, është kjo shifër e madhe, në qofse e krahasoj me vendet e tjera? Kjo patologi është ngjajshëm me vendet e tjera, nuk kemi ndonjë rritje, do me thanë se, jo. Po, a ka raste kur një nën e cila e din se është bardhë se abstenon nga lindje e fëmijëve pikërisht për arsyen e mos bardhjes së problemit nuk e besoj që nëna vendos me bë një ndërprerje tazanis për këtë arsye për shkak se këto edhe menaxhohen më vonë, nuk është problem. Këtu desha të dalse, po lind një fëmijë me hemofili, si është përditshmëria e tij, çfarë probleme i paraqiten dhe si menaxhohet ky çrregullim? Pak probleme i menaxhoj kur të dihet diagnostikohet, identifikohet ky deficit, ky mutacion, atëherë do të një ngarbarë madhe e prindit, për me pas kujdes, në mënyrë që mos me marrë dhe të lëndimit, sepse vetëm lëndimit mund shkaktojnë gjakderjet të prolonguar, cilat nëse përseriten, po gjakderjet më të shpeshta, si thashë, më herët janë në nyje, dhe këto quhen hemartroza. Dhe gjakderjet mund të jenë në muskuj, në fund hematomave, mund të jenë prej gingivave, ose mishit të dhëmve, mund të jetë nga trakti gastrointestinal, ose tretës, mund nga të trakti urinar e tjerë, por gjakderdjet spontane mundin me ndodhë, po mundaj vetëm gjatë lëndimeve të rënda në organe vitalis sër sistemi nervor qëndror. Tere kjo duhet të bëhet identifikimi me anë të imazhërisë, me incizimin në rezonancë apo CT trurit dhe të ndërmerrat hapat adekuat të zbutet ky komplikim. E tham këtë kur lind një fëmijë me hemofili, sepse po, ka dhe të fituara, si që përmendet edhe ju. Po. Neonatologu e vërteton çdo herë këtë, është e vështirë që diagnostifikohet apo kërkohet analizë specifike? Neonatologu së pari me kujdes merr anamnezën. Donë dhënat anamnestike, historinë. Dhe prandaj edhe janë përgatitur për me ndërmarr hapat të duhur për me vërtetu se a ka hemofili fëmiu i posalindur a jo. Çfarë analiza kërkohen, si verifikohet? Zakonisht të ne bëhet përcaktimi i koncentrimit, ose nivelit të koncentrimit të faktorëve, sidomos shtetësit të dhëmonqit, dhe në basë sa ne mund të ashojmë se me dërtet a i posalindur ka hemofili. Por që dojmë ditë diagnozën prenatale ose perinatale, atëherë duhet më anë të amniocenteze se dhe diçka, disa procedura, që atë duhet bënë në basë të analizat biologjisë molekulare, dhe në këtë mënyrë mund të identifikohet në fazat ma hershme. Kështu që duhet të kemi kujdes shumë që fëmija thjesht mos të vinë deri te lëndimet. Lëndimet, e që është në bukur problem me mirë të fëmijës. Problemi është një barë rond. Po, flasim për këtë pas pak, edhe një telefonues e kemi, alo? Përshëndezi. Edhe juve. Deshta me pyt, apo në dëgjoni? Po. Deshta me pyt, domon, paqaksia në ka dollë 109, po hekur është shumë i natë, ja din kjo është shumë raste rallë, do mund 41. Ke pyetje shtesë? Ne jemi. E kena post, e kom post shoqen të mjeku i përgjithshëm, po nuk i kanë qitë kur gjë absolut asnjë. Ne jemi, ti po pyeta? Po, orna. Ne jemi, kjo pyetje nuk është në temë e këti emisioni, po më po të përgjigjem edhe për këte.
nuk është ndonjë rritje signifikante e hekurit. Kjo mund të jetë rastësisht, domthonjë një analizë që mundet me qenë me vlera të rrejshme të larta, nga njërë me vlera të ulta të rrejshme, por ne do të shikojmë këtë në mënyrë kështu më në përgjithësi, jo vetëm me një parametër. Po do ta marrim anamnezën, do të shikojmë se a ka me të vërtetë anemia s'ka. Nëse ka anemia, atëherë me vërtetues se cili lloj anemisë është në i pranishëm. Dhe me vazhdu trajtimin, pasisht. Mundeni, për fëmija, për kene këti? Ishte për bashkëshortën, sa kuptuam. Mundeni me vizitu hematologën e një ordinancë. Që që pashqetësim. Pashqetësim. Kjo është rëndësishme. Mirë, për këthejemi, do tëtë, pas detektimit, fëmija ka lindë dhe thatë se duhet me rujtë nga lëndimet. Një gjë e tillë është gati e pamundur, por... Me gjë atër të barë e madhe, si që marrin edhe obligimin çdo prind për fëmijën e vetë. Prandaj, gjithmonë kanë kujdes të mos ketë deformime, mos ketë lëndime. Nga këto lëndime vjen deri te deformimet jo, më pas? Jo, një lëndim shkakton gjakdedit, për gjakdedit e përsëritura e deformojnë njët, si do mos i deformojnë, të njët e mla të legenit, të gjujve, të bryllave, të cilat japin invaliditet për hershë. Por këtu flitet për lëndime më serioze, apo edhe për rrëzimet zakonshme që i pësojnë të mjetë? Po, edhe ato mund shaktojnë hematoma. Shemë shumë interesant është në aspektin klinik, të smurët vinë me një kuadër klinik të një apendicit jakut. Dhe një kirurg që nuk e merë anamnezën si duhet, e vën indikacionin për me bërë apendektomi. Kur të hasë në një hematom të muskullit iliopsoas nga anë atjathë. Sëpse emiton klinikisht një apendicitis. Për me duhet të bashkullojnë më zveti. Këto desha tem që para një intervenimi, sepse në ka raste do të tëtë kur pasi që të ndodhë intervenimi për një arsye, krej tjetër mund zbulohet hemofilia. Por, faktori i koagulimit para një operacioni gjithëherë duhet... Nuk është të thonë, janë disa testet të hemostazët cilat kërkohën nga në anestezilogët. A nuk të regohet në këtë test, nuk del nëse personi ka dvoj... Jo, nuk tjetë disa parametra që mund të regohen qërgullimin e rrugës mrendshme të koagulimit gjakë, se janë dy rrugë të koagulimit gjakë, e mrendshme dhe jashtme. Dhe që farë ndollë tutje, dhe thotë në këto raste? Në këto raste, këtu po them, anamneza është kyqe, kryesore. Në basë të anamnezës, ne mund vejmë dyshimin për një hemofili. Nëse nuk ka dhënë anamnestike, si në familje, si personale, nuk është arsye ne të brengosimi, të shqetësohemi për këtë problem. Po, mirë, a mund të ketë raste kur personi mund të jetë me hemofili, por prindrit do të gjenerata e partë, mos kem pas gjatë jetës së tyre ndonjë simptom, më pas gjenerata e dytë. Kjo quhet e fituar. Okay. E fituar. E fituar. Cili është dallimi tash në mes të asaj të lindur dhe kësaj? Klinikisht, fitume. Si njësoj është, po e fituar është se ky nuk ka lindë me këto. Ma herët, për shemb, ka pas faktorin në rregull, ka pas. Ka po rastisht. Por këto me krijimin e antikorpeve kundër faktorit të tetë. Dhe më një inhibitort, këta mund të japin probleme të hemofilisë, një mutacion de novo. Pse ndodhë kjo? A dihet dhe më tani pse ndodhë? Po, kjo intoleranca imunologike dhe kështu që krijon antikorpe kundër faktorit të tetë. Gjithëse nuk është? Jo, nuk është. Nuk është gjithëse. Bartës është, transmetuese. Se me gjakut mund të bartët kjo? Në qofë se gjaku i një hemofiliku o merët? Pa tjetër, ne shikohë, kur të ju thash martesat, janë 26 kromozome janë, janë 22 qifte janë somatike, qifti 23 është gjinor, XX ose XY. Pa dhe në përmes të këtyre gjeneve, këtyre kromozomeve, që gjinden, dhe mën gjene defekte që gjinden këto kromozome, e kushtëzojnë manifestimin e hemofilis. E kjo partët? Dikush pyet, hemofilia i bjenë së mundje pashëruashme? Hemofilia nuk shërohet. Do të kuptojmë termin shërim dhe trajtim. Shërimi është zgjidhja definitive e problemit. Por ndonjëherë trajtimi është shërim? Ndonjëherë, a jetohet, a jetohet gjatë me këtë? Jetohet. Qofse do të thonë ka kujdes. Pra atë thash ndonjëherë trajtimi është zgjidhje. Për qëllim, jo, nuk është zgjidhje se gjeni aty mbetet defekt. Nuk është zgjidhje. Ka tendenca për shkak të terapisë me gjene.
Po këtë nuk është për këtë emision. Kështu pra. Po, do të thotë një person hemofilik mund të bëjë një jetë në qoftë se ka kujdes si çdo person tjetër. Bilen, më duket është dashur këta shoqata e të smurëve hemofilik. Të bëjnë edhe libreza. Që duhet ta kenë me vete ta marrë në xhep librezën si hemofilik të identifikohet dhe rastë ndonjë do një fatkeqësi diçka në mënyrë që më shpejt të ndërmjerën hapat që të shpëtohet ndoshta edhe jeta e tij. Po. Çfarë jetë bën një person që e ka këtë çrregullim? Jetë pak a shumë normale, varet prej formës. Formës. Në qoftë se është forma e lehtë, por për rastet e rënda veç që ka probleme ato për shkak të invaliditetit, sidomos forma e rënda, sepse lën artroza të përhershme kanë nevojë për ndihmën e personit të dytë kështu. Por rastet e lehta? Për rastet e lehta kaloj një jetë shumë normale. Kaloj një jetë normale. Pas një... Pa ndonjë problem. Kjo do të t'jen rastet kur tash se trajtimi, pra po e përmend është zgjidhje faktikisht. A duhet marrin terapi? A duhet të paraqiten në vizita mjekësore? Ose a keni ju ndonjë shembull, ndonjë rast për shembull që ka qenë një rënd dhe sot në bazë të trajtimeve është mirë? Po, për shembull kam pas një të smur me hemofili i cili automekanik, cili ka lënduar shuplakën e dorës dhe aty gjindet edhe një nerv medianus qëtë, dhe dhimbjet mëdha. Edhe gjakderdhi. Të shaj nuk e ka ditë që ka hemofilin maherët, dhe kështu që e kemi trajtu dhe ja kemi shpëtu shuplakën. Si përndysh ishtë dashtë me hum shuplakën. Edhe ajë sot punon normalisht jeton. Ka hemofilik të cilët jetojnë dhe janë shumë entuziastë dhe janë shumë inteligentë. Dhe janë shumë... Varet edhe nga personës si e përjeton, në? Po, larg stresit, ndoshta, larg frikës. Edhe psikikisht të përgatiten, të njoftohen me smundin që e kanë, dhe kështu që ta pranojnë lehtë. Pa tjetër dhe duhet një kujdes, më pas, që duhet ta kemë. Sidomos, që nga feminia duhet kujdesi, për më marë dherë të deformimet permanente. Po, mjekësia ka përparu shumë në vendet e zhvillume, në trajtimin e hemofilis, në shërimin, s'po flasim, dhe me thënë, se po e dim që ende nuk ka shërim. Ku po qëndron mjekësia në botë, po flasim vendin tonë? Mjekësia në botë qëndron në nivel të lartë, të të ne nuk i kemi mundësit, për shemull ekziston një preparat të quhet emicizumab, një antikorp që përdoret kundër prodhimit të antikorp, sidomos të këto të fituara. Jipet ose hem libra quhet, kjo është një preparat. Qarë bën kjo? Kë bën suprimimin e limfocitëve për të kriju antikorpe kundër faktorëve të koagulimit. Do me këtë e suprimon dhe e normalizon gjendjen. Për fat keq nuk kemi na këtu tani këto preparate. Po, me çfarë trajtuani, me çfarë trajtuan pacientët tek ne? Zakonisht jipen koncentratet faktorëve të koagulimit, të cilët mbarsisht prej përqindjes, domethënë mungesës, atëherë dhe duhet të trajtohen me këto doza. Por a janë terapi të përgjithshme? Është një problem. Më varet disa ditë që dhe 10 ditë për shemë mund tjipë, më varet për them prej tipit, nivelit, më formës klinike, po është një problem me rita për shkak se ndërhyrjet kirurgikale të cilat duhet mund të kenë pacientët, atë duhet para përgatiten me dozat mjaftueshme të faktorëve të koagulimit në mënyrë që të kryet një ndërhyrje kirurgikale pa ndonjë komplikim. Po. Kemi edhe një telefonues apo jo? Po e kemi. Alo. Alo. Mirë ditani lodh. Jo, si janë lodh. E ju jeni lodh. Po vola pak tu, po stire për doktorin. Pse e lodh? Tregona një herë pse e lodh. Kaç herët? Po jam lodh se i nyra marrë u apë i nyrës. Prej i ndyrës. Po. Leje i ndyrën më rëbur, dil hec, bë fitness. Po, së po mojë punën e kam qasë i sërë që sënë e që se veç, nullë. Po punën nuk e kini 24 orë. Po 24 orë, lasë po punën 24 orë, shka 8 dhe tërë, po punën, po kom e ka qikën e në maka hype dhe njërën. Veç mos haro që shëndetje është i pari e më pas vind të tjerat. Cila është pytje juaj? Pytje e kam i ndyrën 5 pik në shtë dë. I kom pije dhe borë dhe animujtet. Tash, qa me borë?
Doktorin e kemi hematolog. Si e ke emrin ti? Si e ke emrin? Po dhe konon Arben, Arben. Azema? Arben. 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 Arben, nuk është teme bisedës son, çështja e lipideve, yndyrnave. Është internisti. Është dikush tjetër që merret me këto probleme. Zakonisht të merren endokrinolog për smundjet metabolike, kështu i themina. Edhe është mirë ti ta vizitojsh një ordinancë e cila do më ka endokrinologun aty, edhe ata do t'japin informatat. Po të shohin sot si doktor të përgjithshëm. Informatat të dura dhe trajtimin, po nuk e besoj që është shumë e rritur kjo i ndyrë të ti 5.1. Valet cili tipi lipideve. Edhe pse nuk e ditë më është kolesterolje, trigliceridje, po cili është. Shumë fraksione. Pa. Një pyetje, nuk e din nëse është dhe konkretisht të drejtuar doktorit, thot përshëndetet, desha ty pyes, kjo është hera e tretë që jam anemike mbas operacionit të oljusit, e thash mirë? Ileusit, e? Ileusit. Okej, okay. Dhe shkurtimi të zorëve, por kjo pa gjaksi më vjen nga gjakderja në bark, me barkqitje, do me thënë nga zorët shumë përvuaj, dhe pse kam marë 4 doza gjak, kam marë infuzione me hekur, se hekuri më bjen një, dërsa hemoglobina 60-50, po më lodhë shumë, s'po ndimojmë as të temat, si do veproj, të temat është? Këtu duhet vizita kryesore të gastroenterologu. Këtu duhet, aje zgjithë problemi. Natyrisht. Shkruaj lirisht. Mirë, e ka dëgjuar, besoj sepse na ka shkruar tani. Na ka shkruar dhe na ka ndjek, po. Të kthehemi tek pjesa do të thotë ku ishim duke bisedu. E mban mend ku mbete. Po. Shiko, Merita, duhet domthonë të planifikohen dozat mjaftueshme të antihemofilisë, domthonë të në raste të intervenimeve kirurgjike. Në raste intervenime. Për shembull, një ndërhyrje, një nxjerrje dhomit, që konsiderohet një ndërhyrje mesatare. Do të arrisim, ekziston një tabel e cila na tregon se sa duhet të është niveli i dëshirueshëm i faktorit dhe cilat doza do të fillon të faktorëve të koagulimit në mënyrë që mos të kemi komplikime postoperatore të këto rasti. Po. A është e gjatë koha e... Mund kjetë epistaksa, për shembull. Po, kështu. Për shembull, hemorragjit e moderuara, për shembull, të hemartroza, gjakderjet në vërnyje, të hershës, dhe mos, gjakderjet nga hunda, epistaksa, mandej nga gingivat, mbajtja, dhe në 30% nivelit faktorit tjetë është e dëshirushme. As gjatë shumë të gjakderdit të ta persona. Hemorragjit e mëdha që janë të njëjet e mëdha, ose gjakderit mëdha me hematoma muskulare, me dhembje dhe edema. Profilaksa pas traumës kryesore me gjetje negative të ekzaminim, dhe unë ku s'ka në ekzaminim, mbajtja e nivelit faktoritet është prej 50%. Paktën 50%. Kurse epizodat e gjakderive të rrezikshme për jetë, që ja rrezikojnë jetën, si që janë për shembull, ose kirurgia, hemartrozat e avansuara, ose përsëritse rekurente, mbajtja e nivelit faktoritet është prej 80-90%, deri në stabilizim pas kësaj, atër mbajtja e niveleve deri në 20-50% në minimum, në kohë zgjate për 7-10 ditë. Po, jemi në fund, doktor. Cila do të ishte këshilla juaj që do të jepnit personave të cilët janë me çrregullimin e hemofilisë, por edhe atyre grave të cilat pretendojnë që të bëhen nëna? Këshilla ime kishme qenë që mas pari ta detektojmë në familje. Që ose ka dhana anamnestike që dikush nga familja nënës, ose e tezeve, kanë elementet për hemofili, kanë rastet hemofilis. Po, do të kjo shkon edhe më larë në gjeneratat e tjera, jo vetëm tek nëna. Duhet të bëhen edhe testimet, diagnostikimi i herë shumë i këtu. Në kjo kishme qenë, dhe nëse konstatohet, si që thamë dhe ma herët, prania hemofilis, atëre duhet të kenë kujdes të fëmijit, në mënyrë që mos vindër të lëndimet, me urzu, me shkaktu këto gjakderje, cilat me dërëtet mund mja rëziku dhe jetën. Sepse gjakderje në tru, ajo është shumë rëzikshme dhe ja merë jetën shumë shpejt, prandaj ka mundësi me pas kujdes të monë edhe në këto raste.
Faleminderit atëherë. Deshta të them edhe një problem shumë është komplikimet e hemofilisë, siç është bartja e smundjeve infektive, domthonë e viruseve, siç është e virusi hepatitit, HIV-it e tjerë. Për shkak se këta smur marrin edhe domthonë derivate të gjakut, të cilat mund me qenë edhe të kontaminuara nga këto viruse. Dhe këto përpasoj mundën me pas edhe problemet me melqi, me cirozë dhe ndoshta edhe me kancer të Kështu që do thot kujdesi për 20% të rastet që të kanë hemofili ekziston mundësia me pas ciroz. Që i bie që nëse marrin në gjak, do thot ai gjak të jeti super kontrollum. Edhe pse po mendoj që të gjitha dozat që merren janë të kontrollume dhe po për tek ta komplikimet mund të jenë më të mëdha. Doktor, faleminderit për prezencën tuaj. Faleminderit për ftesën.